Të nderuar shikues, jemi me lajmin më të fundit, sikur se keni ndjekur për disa minuta është edhe përmes fleshit informativ me titra, është goditur me lev avokati i ish kryeministrit Berisha, zoti Sokol Mëngjesi, është në ambientet spitalore për të marrë edhe mjekimin e duhur, por për të marrë më tepër informacione se si ka ndodhur kjo ngjarje, do të lidhem me Igli Çelmetën. Igli, mirëmëngjes, kur dhe ku ka ndodhur ngjarja? Mëngjes Nisida, sot rreth orës 8:50 minuta në zonën e ish bllokut në Tiranë, disa persona ende të paidentifikuar, por sipas policisë së shtetit dyshohet se janë 3 persona kanë goditur me sende të forta avokatin e ish kryeministrit Sali Berisha, zotin Sokol Mëngjesi, me profesion avokat. I dëmtuari është dërguar më njëherë në spital, ku po merr ndihmën mjekësore dhe ndodhet në kujdesin e mjekëve. Gjendja e tij shëndetësore është e stabilizuar. Nga informacionet që kam arritur të marr nga burime policore, siç e thashë më parë, dyshohet se autorët e sulmit janë 3 persona, të cilët e kanë sulmuar avokatin Sokol Mëngjesi në zonën e ish bllokut. Me kë ndodhej avokati? Ishte vetëm, i gjendur në befasi dhe ku konkretisht tek ish bllokut? Në zonën e ish bllokut aty ku ka te banesën e tij, pra në afërsi të banesës, 3 persona të paidentifikuar janë afruar dhe e kanë sulmuar në momentin që ky person ka qenë vetëm duke goditur me grushte, por edhe me sende të forta. Policia e shtetit ka sekuestruar kamerat e sigurisë në zonë me qëllim identifikimin e autorëve dhe sqarimin e rrethanave të kësaj ngjarje të rëndë. Igli, mendohet të ketë lidhje me zotin Berisha apo sigurisht është shumë herët për të folur për këtë? A ka patur diçka tjetër paralele avokati? Është ende herët për të folur për shkaqet e ngjarjes së rënd, edhe pse grupi hetimor po heton të gjitha pistat, të cilat lidhen edhe me profesionin si avokat të Sokol Mëngjesit. Edhe një specifikim, Igli, ku i ka marrë goditjet avokati? Fillimisht, sipas burimeve policore, 3 personat e kanë sulmuar duke goditur në grushtë në fytyrë, por edhe në pjesë të tjera të trupit, ku dyshohet është goditur edhe me sende të forta. Faleminderit Igli për informacionet. Faleminderit juve. Kështë e lajmi më i fundit.